Ne jemi rikthyer në pjesën e fundit të programit tonë. Në fakt, kemi kaluar dhe i kemi superuar pak oraret e zakonshme të këtij programi, por kështu na e ka lejuar dita, e cila më shumë shi bëri që hera herës të ftuarit të vinin edhe pak me vonesë për shkak të trafikut të rënduar në Tiranë, e pritshme dhe llogaritshme ishte. Ndërkohë Arion Çaj, pse u hutuar kaq shumë? Jo, po shifja dhe po lexoja tematikën, flasim për ekonominë, do flasim për shifra, do flasim për mundësi të bëra mirë apo gjëra të bëra keq gjatë këtij viti që lam pas. Do flasim këtë me një ekspert për i profesionist të fushës. Vjoldi Danaj, ekonomist, mirë mëngjes, Vjoldi, kënaqësi të të kemi në studio. Mirë mëngjes dhe më në fundu rikëtheva tek emisioni juaj prapë. Është e vërtet, dhe ne na kishte marrë malli, unë thashtë të kemi në studio, po nuk të kemi në studio, të kemi në Skype. Në një farë forme në studio të kemi. Në një farë forme. Fiks. Pjesë e emisionit kjo ka rëndësi më shumë se të gjitha. Ka kaluar plot një vit që nga koha kur pandemia filloi edhe kur Shqipëria duket se u trondit shumë edhe ekonomikisht. Në rezumen e këtij viti që lan pas, çfarë futet? Ashtu si që thatë dhe juve në studio, në fakt ka qenë një vit goxha i vështirë, një vit problematik, ka qenë një vit që kanë nxjerrë në pa defektet ose problemet e mbartura ndër vitesh, jo vetëm këtë vitin e fundit. Shqipëria, ndoshta më shumë nga gjithë vendet e tjera të Ballkanit, është dashur të përballojë me më vështirësi këtë pandemi, këtë vit pandemik, pra për Covidin, por Shqipëria vinte edhe nga një vit tjetër akoma më problematik që ishte ai i tërmetit. Kështu që fatkeqësisht ne jemi gjendur në një kohë shumë të afërt përballë dy problemeve madhore. Pastaj ky vit i fundit është ai që pra 2020-a që ka dhënë goditjen ekonomisë tonë dhe për fat keq do të na shoqëroj edhe për disa vite të tjera. Kemi pasur një ulje goxha drastike. Vërtet se do duhen shumë vite mendon Vjoldi për turim më këmbur ekonomikisht? Se po dëgjojmë çudira nga të dyja palët politike për programet e tyre për rimëkëmbjen e ekonomisë, ku ekonomia shqiptare do të pësoj lulëzim, dhe vazhdimisht i pyesim në fakt, ore, sa reale janë këto rimëkëmbje për cilat juve flisni? Po flasim për lulëzim se kishim për bashën, ë? E kishim edhe për. Shiko, duke qenë edhe kohë, tani që po afrohet stina pranverore, do të kemi lulëzime gjithandej, por problemi është se, duke qenë, ju e tha, në një vit elektoral, është shumë e vështirë që të besohet çdo lloj programi ose gjithçka që thuhet nga ana e politikës. Po pra. Aq më keq ku ne flasim ose dëgjojmë të flitet qoftë nga ana e qeverisë apo qoftë edhe nga partitë e tjera për një rrimëkëmbje, rritje ekonomike me 5 ose 5.5%, diçka absurde dhe e pa rritshme të paktën në 2021-shin, duke ditur se akoma dhe për gjysmën e këtij viti ne do të vazhdojmë që të jemi në agoni ekonomike, do të vazhdojmë që të kemi probleme. Dhe mund të shikojmë një lulëzim të ekonomisë gjithmonë mbas qershorit, pra që fillon edhe sezoni turizmit, atje mund të ketë një lloj lëvizje, por jo në shifrat që flitet, jo në 5.5%. Pra, të gjitha këto lloj programesh janë shumë elektorale politike dhe duhet të pasur shumë kujdes që mos të besojmë 100%, sepse mos harrojmë që 70% e atyre që thuhet asnjëherë nuk realizohet. Kjo në fakt më bënte gjithmonë kurioze dhe vazhdimisht pyes për se sa real janë këto programe politike që ne po dëgjojmë, sepse duket që ekonomia shqiptare... Po në letër reale janë, apo jo Vjoldi, në letër reale janë, që do të thotë, ata i mendojnë dhe thonë që mund t'i arrinë, pra si pas disa kërkimeve që kanë bërë. Po, përgjigja është janë të realizueshme. Absolutisht, si pas llogarive dhe shifrave që dalin nga shumat apo shumëzimet, gjithmonë në letra janë reale. Po pastaj se sa realizohet të vërtet, ndryshon gjëja. Tani duhet të pyesja si ekspert, shoh dhe dëgjoj miq të cilët kanë biznes, që kur i shtrohet pyetja nëse do të ishin pro apo kundra një mbyllje të dytë, sepse ne jemi cilësuar si një nga vendet më problematik për shkak të mbylljes së vakët që kemi në lidhje me bizneset, me gjithë ambientet në Shqipëri, të gjithë thonë, nuk ka, unë do përdojnë një fjalë të shëmtuar në ekran, nuk ka fund shpinë shtetit të nëmbyllë për sëri, se s'ka lek për të nëmbajtë. Kjo do të thotë që është, janë shprehi reale, nuk ka shteti mundësi për ta përballuar një mbyllje tjetër? Sikur se dhe për 15 ditë për shembull. Po.
Absolutisht që kanë shumë të drejtë në atë që thonë Arion, sepse situata është shumë e rëndë, ekonomia jonë është për tokë dhe ne nuk kemi një shtetë të fuqishëm. Unë besoj se ndoshta edhe në këtë momente që ne po flasim, ndoshta arkat e shtetit mund t'jen edhe bosh dhe nuk do të ishte çudi, duke qenë sepse një pjesë e mirë po shkon edhe për një fushatë elektorale. Kështu që është e pamundur që Shqipëria është e pamundur që Shqipëria të përballojë një mbyllje tjetër ekonomikisht, do ishte shkatërrimtare dhe fatale, po. Violi, çfarë pritet të ndodhë gjatë sezonit turistik? Është diskutuar në fakt që përsa i përket vaksinave do të jenë diku ke 1.6 milion vaksina që do të vinë në vendin tonë, që do të thotë do të ketë më shumë të vaksinuar, një pjesë e popullsisë e ka kaluar tani më COVID-19. A pritet ndonjë çudi nga sezoni turistik, da do të ketë një ndikim të mirëfillt në ekonominë shqiptare sezoni turistik i 2021-shit, sipas këndvështrimit tënd si ekonomist? Unë shpresoj që ne të jemi të paktën në shifrat e 2020-s përsa i përket turizmit, mos të shkojmë më poshtë e 2020-a, kurse pjesa e vaksinës mua nuk më ngrohtë, duke qenë se aktualisht ndodhem në Itali që është pak më zhvilluar se Shqipëria dhe shikoj që edhe këtu problemet e vaksinave vazhdojnë të zgjaten në kohë. Kështu që nuk mendoj se ne do kemi vaksinat brenda kohës së turizmit dhe të paktën të na lehtësojnë këtë ose të na favorizojnë ekonomikisht. Unë pres që turizmi, nëse do të vazhdojë të qëndrojë në shifrat e vitit kaluar, do të arrim që të kemi një ekonomi që të vazhdojë të mbahet në këmbë, do të arrim që të kemi të paktën të gjitha ato aktivitetet, sidomos në zona turistike, që mos të shkojnë totalisht drejt falimentimit. Aktualisht janë në vështirësi shumë të thellë, por mos të shkojnë drejt falimentimi, sepse pasaj do ishte fatale, jo vetëm për ato. Po flasit po prapër mbijetesa tërë, jemi dhe këtë sezon, jemi tek mbijetesa. Ne jemi në kushtet e mbijetesës, kemi 2 vjet tashmë që vazhdojmë të jemi në kushtet e mbijetesës, dhe problemi është se dhe mbasit të kalojmë këtë fazën e virusit, pasit të kalojmë këtë fazën kritike, do të vazhdojmë akoma që të jemi në vështirësi ekonomike të paktën, edhe për 3 vitet e tjera, ku të shikojmë një rikthim të ekonomisë në ato shifra që ne kërkojmë dhe presim. Deri më sot që ne flasim, as edhe një rritje mbi 3%, 3% deri në 4% nuk do të ndihmon të ekonominë tonë, nuk do të ndihej, nuk do të jepte impact. Duhet një rritje mbi 5% që të filloheshin të ndiheshin hapat e para të kësaj lëvizje. Të përmirësimit ekonomisë edhe xhepave të gjithë shqiptarëve në fundit. Vjoldi, si pas këndvështrimit tënd, fushata elektorale në mes të pandemisë, e dëmton apo e ndihmon ekonominë? Apo nuk ka asnjë ndikim? Gjithmonë fushatat elektorale janë një dëm ekonomik, sidomos për vendet si Shqipëria, që janë vende shumë të brisht përsa i përket edhe demokracisë, por edhe transparencës së shpenzimeve publike. Po pse dëmtojnë lekët prapë në xhepat e shqiptarëve dhe shkojnë? Ajo varet, sepse gjithë shqiptarë jemi, po varet në sa përqind të shqiptarëve pasaj dhe sa do të qarkulloj ai lek, se gjithmonë edhe politikanët ose dhe... Se disa lek shitet një vot sot për sot. Sa shitet? Sa është çmimi i ekonomisë të tregut për votat? Shikoni, vitet e kaluara ka qenë shumë lirë, besoj se duke qenë kriza ekonomike do vazhdoj të bie edhe më shumë çmimi. A do kushtoj më pak thua? Po, duke që se është kriz dhe ka shumë qarkullim, shumë kërkes dhe besoj se nuk do ketë një rritje. Do vi dhe çmimi votës në rënje. Me gjitha të përtej humorit, Vjoldi, pse mendojnë që fushata ndikon duke dëmtuar në një farë forme ekonomine një vendi? Po, për ta kuptuar, nështë edhe më qartë publiku që nuk ka informacione mjaftushëm? Në fakt, ne kemi qenë dëshmëtar, sidomos në vendin tonë të viteve të kaluara, që gjithmonë në vit elektoral kemi një hapje të thesit, nëse themi në gjuhën popullore, të nga anë e shtetit që fillon ndoshta me ca investime publike, investime shumë provizore, që nuk japin asnjë lloj impakti afatgjatë, sepse mund të ketë ndonjë shtrim rruge diku, apo ndonjë asistencë, apo ndonjë rritje të punësimit shumë e fryrë. Pra, ne gjithmonë muajt e fundit elektoral kemi një fryrje të tej skajshme të administratës dhe kjo është një kosto, një barë shtes për bugjetin e shtetit. Plus pastaj kemi dhe këto shitblerjet në mënyrat të ndryshme që dhe këto ndikojnë në mënyrë të drejt për drejt në ekonominë tonë. Por mos të harrojmë që në bas fushatës elektorale, diku këto lek duhet të merren dhe përsëri janë qytetarët ata që në kurrizin e tyre e heqin dhe e panduajnë gjithë të fushatë. Absolutisht që po.
Cila do të ishte lëvizja që sipas teje do duhet të bënte shteti shqiptar në këto momente? A priori se mund të jetë i majtë apo i djathtë? Në këto momente flas mbas 25 prillit për t'i dhënë pak oksigjen ekonomisë shqiptare. Një lëvizje e menduar që bëhet reale. Po, absolutisht. Gjëja kryesore është duhet të stopohet në mënyrë të menjëhershme pjesa koncesioneve dhe partneritetit publik-privat. Të paktën për një periudhë kohore, 2 vjeçare, të ketë një moratorium total të këtyre kontratave për të bërë edhe vlerësimin e nevojshëm, sepse është një dëm goxha i madh ekonomik që i është bërë vendit. Nga ana tjetër, duhen strategji imediate të menjëhershme, por gjithmonë me vizion afatgjatë, edhe pse mund të kërkohet një rezultat i shpejt, por duhen strategji që afatgjatë duhet pasaj të përmirësohen për sa i përket uljes së konsum, të shpërdorimit gjatë fushatave elektorale në këtë moment që ne flasim, kurse mbas 25 prillit, çdo lloj qeverie që do të vijë në pushtet do të përballet me një vështirësi shumë të madhe ekonomike dhe me arka që do t'i gjejë të boshatisura. Nga ana tjetër, jam shumë pozitiv dhe më ka pëlqyer pjesa e taksimit e propozuar nga opozita përsa i përket taksës së shesht. Pse, je pro taksës së shesht? Por, ka gjithmonë një por që nuk duhet për një periudhë shumë afatgjatë, sepse vetë taksa e shesh do të rikthehet pastaj në një problem. Për një periudhë, Vjoldi, pse do të ishe pro taksës shesht, për të kuptuar filozofinë tënde? Atëre, jam pro taksës shesht. Do të ta me terma të thjeshtë, që ta kuptojnë gjithë publiku. Jam pro taksës shesht për një periudhë kohore, 2 vjeçare. Sepse, për ta bërë pak më të thjesht, taksa e shesht përdoret në ato shtete që kanë një demokraci shumë të brisht, që kanë mungesë investimesh sociale, investimesh publike flasim, që kanë ekonomi shumë të dobët dhe që kanë një mungesë transparence në shpërdorimin e, në konsumin e parave publike. Pra, tamam shpërdorim, të katërta, po. Të katërta këto kritere, Shqipëria i përmbush me sukses, dhe është një nga vendet që taksën e shesht e ka shumë të nevojshme, por në momentin që kalohet ky lloj stabiliteti ekonomik, ky 2 vjeçar, supozohet që do ketë një rritje të të ardhurave dhe për arkat e shtetit, sepse njerëzit janë shumë herë më të prirë që të paguajnë, por të paguajnë pak, se sa më shumë të deklarojnë, aq më shumë të paguajnë, siç është aktualisht taksa progresive që ka dalë një dështim. Kështu që taksa e shesht mbas 2 viteve duhet absolutisht të ndryshohet, dhe pse jo të kalohet në dy shkallë, që do të thotë jo taks progresive, por gjysmë taks e shesht, që do të thotë që e ndan pasaj pjesën private me pjesën e konsumatorit. Sot që ne flasim, shtresa e mes në zgoditur shumë fort përsa i përket kësaj mënyre të taksimit. Dhe është ajo shtres që në çdo vend tjetër normal bëhet lokomotiv për ekonominë e vendeve, kurse në vendin tonë, duke qenë se mungon, është bashkuar drejt masës së popullsisë, që është ajo pjesa e varfërisë. Kështu që taksa e shesht do ta rindimonte Shqipërinë të ringrihej pak nga ky, në thonjë za skëter, pa dashur të dukem shumë negativ. Kështu që kjo do të ishte lëvizja që duhet të bënte kushdo që do të vinte në pushtet sipas këndvështrimit të një ekonomisti, kështu që i papolitizuar të paktën në këtë diskutim, që po të ndërpres. Dhe diçka tjetër, duhet të shtuar fokusi shumë në ekonominë tonë të brendshme, pra të ndihmohen të gjitha supermarketet, sidomos ato prodhuese, që të dalin konkurruese me çmimet e produkteve ose shërbimeve të tyre në tregun vendas, se sot që ne flasim, nuk kemi konkurrues në Shqipëri as me produkte që importohen nga vendet e tjera të Ballkanit. Interesante dhe kjo pjesë, pse jo të kemi mundësi të riflasim pikërisht për këtë tematikë, se është një tematikë që na pret edhe na prek të gjithëve, edhe para datës 25 prill përsëri do të ishte interesante, ndoshta edhe me një të ftuar tjetër. Po na erdhi Vjoldi në Tiranë. Këtë javë rikthehem në Tiranë. Shqipë, me siguri do të kemi. Me siguri do kemi mundësi të të kemi edhe në studio për ta diskutuar në fakt gjatë e gjërë pjesën e taksave e shesht apo progresive, një debati vazhdueshëm midis Partisë Socialiste dhe Demokratike që luftojnë për të marrë pushtetin. Vjoldi, shumë faleminderit për këtë bisedë. Faleminderit, ishte kënaqësi.